Hajde se filloj emisioni. Hajde se filloj emisioni. Dhe shumiq mirë se vëtakohemi në këtë pjesë të dytë të për ditë të mbarë dhe si që kemi paralajmëruar, tashmë të marteve do të kemi rubrikën një fjalë, një lirë, një rubrikë e cila është pëlqyer shumë nga ju e është kërkuar shumë, kështu që një herë në javë do të kemi mundësi që të dëgjojmë e të tregojmë thënie të mençura, thënie të cilat kanë peshën e një lire. Sigurisht, tashmë numrat e telefonit e keni të prezentuar edhe në ekranet tuaja, 038, përmene e sen? Thava. Une, heshtja flet vetë, një fjalë, një lirë. Një fjalë sa një lirë, një fjalë sa një vlerë të lirës. 038 244 408 dhe 038 244 409 janë numrat tanë telefonit, ku mund të na thresni dhe të thuani thënie të mençura. Ndërkaq që mund të na shkruani edhe në Instagram dhe në Facebook. Në Instagram të Për Ditë të Mbar e në Facebook Për Ditë të Mbar Viz RTV 21. Shumë bukur për del që të abazi. Po, së s'kesh të pa vetën. Një fjalë, një lirë, ishte aty, unë i lëlish me trëndafila. Klulisht jam rapa te, kështu trëndafili i ty. Hajt asho vetën? Ja, abazi. Abazi me lule. Abazi me lule. Lule. Nëse dojmë, ta lëmë të jetoj. Lulja, mos këput. Por, u i the. Do donim që ta kemi telefonuesin e parë dhe të dëgjonim thënien e tij. Nëse jo, atëherë shohim në Instagram. E kemi pak me që është desa të kthehet është hera parë, desa njerëz të mendojnë, cilën thënie ta thonë, por gjithsesi ne ju presim. Por mundemi na me i shty, me i thonë disa thënie që i dim, ose që i kemi lexu. Hajde shpejt. Kështut, ta gjej një të mirë. I kemi ato thënie që i dëgjojmë zakonisht, ujku mjegullën e dëne, që janë ato tjerat? Ujku kimën e ndronë zanatin se harën. Ka shumë ka. Nëse kemi telefonuar se pranojme një herë, nëse jo, po e them unë një fjalë, një lirë. Ka krime më të këqija se djegja e librave. Qysh? Ka krime më të këqija se djegja e librave. Një prej tyre është të mos i lexosh. Do thonë nëse si lexon u djegën. Ja, një thënie nga unë, jo nga unë, po nga Josef Brodski, por unë e lexova. Sigurisht ne po presim telefonatat tuaja në 038 244 408 dhe 038 244 409 dhe sigurisht do donim që të dëgjonim thënie nga vende të ndryshme, nga ku po na ndiqni, sepse edhe rajonet të ndryshme të ne kanë thënie të ndryshme, e që është një pasuri shumë e rëndësishme e jona trashëgimi shpirtërore. Kemi telefonuesin e parë. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirëmëngjesi, zotëri Rashid. Si jeni mirë? Mirë, faleminderit. Ti si je? Mirë, faleminderit, ju? Mirë se erdhe. Mirë se gjitha juve. Pavarësisht që ka kohë që s'na keni telefonu, sa po na keni thirrë shpati ju identifikojmë me njerë. Vetëm ditën e mësuesit. Po. Ditën e mësuesit jo humorue gjithë mësuesve edhe... Edhe kur jemi taku në Drenas, tash zotëri Rashid Matës na ke thirrë, tha, po e keni hek një fjalë një lirë. S'ka pas vaj. Ja, e kena kthyer dhe fjallën zotërit Rashid. Zotëri Rashid, si ke kalu ti, si e më shëndet, si po shkojnë punë? Mirë, faleminderit, mirë. A na ke i përcjell çdo ditë apo? Vazhdimisht ju përcjell. Faleminderit shumë. Edhe ja kum dhënë fjalën Abazit. Se në fjallë? Që një ditë kam ardhur ju takue me pi kafe me ju në Prishtinë. Vesh më baje fjallën. Na kemi ardhur në Drenas. Abazi ka në Drenas? Edhe për pjesën e xhirimit na kemi pasur një problem teknik në eksportim me pamjet kur kemi xhiru, pikërisht zotëri Rashidit na është korruptu, por gjithsesi ne do të takojmë live, pse jo. Zotëri Rashid, cila është thënia që do të na thuash sot? Sot do të një të shkurt. Hajde.
Me sjellja nuk kushton asgjë, por vlen gjithçka. Pik. Pik. E shkurt, por me shumë kuptim, e që le të jetë mesazh për gjithë ata të cilët kanë nevojë për këtë thënie që na solli zotëria Rashid sot. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit zotëria Rashid, dëgjohemi prap, po besoj. Faleminderit. Kemi një mesazh në Instagram nga zonja Mirveta Hajzeraj, e cila thotë: gojen mos e përdor veç për me hongër, përdor edhe për fjalë të mirë. Kështu që jo veç me hongër, po fani mirë, jepni mesazhe të mira. Njeriu pa shok si muri pa tokë. E këto keni djetë e gzona, që pa të thënjet e qytetarët. Fëdjune po lexoj këto, kështu që. A ka qenë aty, ka qenë. Okej, miku i miku tim është edhe miku im. Do thonë dush mi besu njerë mikut që e ka mik. E hati mikut, më konë edhe miku jëtë. Kjo vjen që unë e di me kërri edhe e di me kërri aj me cilin dhe jonë. Që sa mi më kujtove këtë tjetër, me konë rënë bohësh. Andaj, e di dhe. Okej, nëse kemi telefonues tjetër, e pranojmë me njëherë. Ne jemi duke pritur telefonatat tuaja në 038-244-408 dhe 038-244-409. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, Zoli ta thëmë? Kam qëmë, ditë kam qëmë. Faleminderit shumë gjithashtu edhe për juve. Faleminderit si jeni sot. Mirë, ti si je? Mirë. Si po kalon? Mirë. Këto për dishëm s'po t'i vesë, a ki pi qaj e kafe se i di që krejt. është duke pi qaj? Po, du të me bo dreken, ja kom s'ka falë dreken, po, u pi qaj. Po la pyt më dhamë po qaj të mojë. Unë të prejo? Jo, është në linë, po... Edhe është një shumë, po thëmë, kryt më dhamë po qaj mos me pi. Edhe një shumë, ka një arpon të rëndë që unë e pesëm artu me Ferizaj, dhe jonë dhe nuk pinë qaj shumë, të asje e që aty të matë. Ama thuje që qysh është veni bëhet ku veni, nëse kanë pi ata të kanë mësu edhe ty. Për dhe, ja vëlla pa qaj. Ja, s'ka vëlla me qaj, s'ka. Buke qaj djath, për shesh me qaj. Qa ta tjetë? Ja, për shesh me qaj, ja. Ja, ashtu s'moj, ja. Ja, më përvoli kështu përgjësi. Se sërë... Këjna kërë ma të vegjel. Që ma qerin që t'ma qoj. Që një thënje. A sot pas këtë ndrut e nërë? Edhe një Zoli ta vetë? Dhe i me sot pas këtë ndrut, s'ka foto. Ja, sot kemi me thënje. Sot e kemi thanjet. Unë e thëmë, që di nështë është, nuk është për, ja thëmë, punën e sotme, është edhe për me ishtë. O bra? Kjo e mirë, ju sa po i thatu, 2 thënje. 2 thënje. Qërë ma qerën, qëtë ma qajën edhe punën e sotme, mos se le për nesër. Faleminderit shumë, zonja Elizabeth. Po, jo kjo ke për mu, për qaj. Ja, për krejt. Tash na dorëm si thënje. Faleminderit shumë. Kaloni mirë, shumë bukur po duke ne tonë gjithë tapit. Faleminderit shumë, Zoli ta vetë. Miru dëgjofshim. Shkëlqim Hajzera, mirëmëngjes, po vjen mirë që e keni kthyr prapë rubrikën Një fjalë një lirë. Një fjalë urtë thot, punon në qetësi, lëre suksesin dhe të bëj zhurmë. Jam shikuesi rregull të radio televizionit 21. Fola baz një herë? Fol. Alo? Jo, fol kështut. Çka më fol? Po fol ti, unë jam suksesi. Lele të bën suksesi i zhurmë. Po kjo është për veten e parë, ju më Po, folni për shikojmë ama. Unë tash e ktheva në pozitën time. Në figuracion. Alo, përshëndetje. Alo? Mirëmëngjesi. Kush po na telefonon? Që 7 herë jam të thonë mirëmëngjesi. Të na vish një herë jeni. E teta vërteta. Jo, thash mos është për ju mirë dita. E duhet me thonë mirë dita. Po, me rregull po. Zgjoheni herët. Me rregull po se ka kaluar a 10. Ne jemi qenë në 6, në 7, a bas? Pak para 6. Para jush kokna zgju. Para jush të më pas jam zgju. Që? Një që ku ka që alo ma jesë ti. Kokëm shokin, asa dhe në që unë zakonisht 5 deri pak para 6. Gjenerat. Prej nga përna telefononi, zonjë? Gjyshja, prej Gjyshja Gjakovës e rame në Prishtin. Ja ke arru emni, ja ke arru zonina?
Po, dhe... Qa kjo mua bet kështu vlla, mësë më shtetash Mena në fol. falë, që ka thonë shpati. Mena falë. Mos gjushti që tash mo që me valzu. Mo. A, për valle jeni ju. Na veç mune me marrë mësim për juve. Ves me mësu. Gjyshe, Uno? a ke ndonjë thanje ose ndonjë fjalë që e ka vlerën sa një lirë? Po, e kam. Kështu. Shpalose. është shumë vështirë të diskutosh në mretnin e idiotëve. Kjo, ka përshkryje se... Ma e men. Budalla ma men, i men që mi shkrun. Edhe vërtet është, vërteta, po. Ashtu. Mos të gjatë mi ama dikuj i dhanin, ju prifte mora gjdo të mirë. Falenderit shumë. Paqës shëndet. Falenderit shumë Gjyshe edhe për ty gjithashtu. Falenderit shumë edhe për energjinë e mirë që po na jepni në emision. Faleminderit. Miro dhe gjofshim. Që kam hek deri sa kam shkru që skenar më shpat. Se? Jo, vesh për të kalzaj. Pa ki shuna i sen që du t'mi pa? Jo, vesh tash. Një dis. Des? Ane. A? Një fjalë një lirë. Miku i mirë gjendet në ditët më të vështira. E tash? Gjysha me vallzu. Shpati në skenë. Aha, ajo. Ti po ta bësh Shqiponjen? Faleminderit shumë O, kalle që thelin, kalle. Mrekullueshëm jeni. Tash, ne dim me lujt ka pak, po me vallzu që vallzon Gjysha, po besoj që ka qenë pjesë e ansamblit Shota. Po, na muj me vallzu si pas mënyrës tonë. Veç e Profesionistas jemi, po... edhe me vrejtje. Po kemi dëgjusin, shikusin që po na pret në telefon. Alo? Alo? Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Kush po na telefonon? Jam Rahoveci. Nga Rahoveci, një rrush i Rahovecit. Ç'është ki emrin? Guri, Zuanoga. Guri. Guri. A je fort si Guri? Po, Guri, a peshon ti në vendin tonë? po. Bravo, ç'ashtu duhet. Guri. Kjo është fjallë në tilizar. Guri. Apo na thu thonjën që përse na ke telefonu? Edhe pse Shka? a na ke thirrë me na thonje? Po. Thuje. Hajde. Flamurin gjyrë të kuqe ka flamuri me shqipoqe, me t'i krena na jetet, me të bukur jam qytar me pesënti, dal për hetë për të festa, veç me ka që pris të kuqe, me hëllvami që të qishur të më rjesë që do në kuqe. Bravo! Që është Shqiponja? Që edhe Shqiponja, ngjyra kuqe me. Ngjyra kuqe se Faleminderit shumë Guri për improvizojmë këtë vjersh që na sollën. Ama ishte shumë shpejta, nuk ishte vjersh, ishte reptur. Të përshëndesim, faleminderit. Mirë pafshim Guri. Pafim, haj. Hajt. Hajt, tung. Okej. Enver Suka na ka shkru, okej, kemi telefonues. Me njëherë. Alo? Lexojmë mesazhin. Përshëndetje. Përshëndetje. Kush po na telefonon? Rukia. Zonja Rukia, si je sot? Mirë, ju. Si po kalon? Mirë, alhamdulillah. Ju? Po na vje mirë, edhe na mirë shumë. Apo love, sa keni punë, ta jeni mira. Mirë, mu lodh hala, edhe pak. Na duhet edhe pak mu lodh, po presim. La kaleni mirë gjë. Zonja Rukia, Përna? qa na ki përzgjedh sot, ndonjë thonje? Po. A mundemi me dëgju, sepse po na intereson. Vlave mundet më të bon shak. Për shok i vlakur. E vërtet. Faleminderit shumë, Zonja Rukia, për këtë thonje. Edhe po na vjen mirë që je mirë, po shpresoj që kalosh mirë sot, edhe mos na ndro. E mira ju gjithë.
E faleminderit edhe kalofshi mirë. Faleminderit Faleminderit shumë. shumë zonja Rukia. Pra me themi, e kam shok si vlla, ama vlla. Problem. Kemi telefonues tim. Përshëndetje. Mi mëngjesi. Mirë mëngjes. Zonja Minira, po? Malisheva. Bravo, shkolti o shpat. Të lutem. E unë që e qëllova vendit? As jam një heq. Ti e majmove atë. Një 5-6 muj, me i masë shpati. Zonja Minire, si e sot? A jetë një faleminderit, tu pa pi qaj. A do ti qaj po pin? Ja, do të me bodhe në gjugimat, sës... A valla dhe unë e një kësha pi. Kryterinë se nga bena neve ka një qaj të zemë. Zonja Minira, na ki përgatit ndonjë thonje të urtë, interesante. Po, që shjone tu pi qaj pregadis, gjithë shka. Hajde. Ku ta hajt kulën e darkës, lidhe tonën për komtarkës. Edhe një herë të lutëm? Ku ta hajt kulën e darkës. Lidhe tonën për komtarkës. Lidhe tondën? Për komtarkës. Për kom tarkës. Për kom tarkës. Pulën e darkës, lidhe tondën për kom kom tarkës. Yeah, nice. Një thënje. Mija i plakut, bëj të kokut. Faleminderit shumë zonja Minire. Faleminderit shumë zonja Minire për telefonatën dhe për këto dy thonje shumë bukura, që nashta dhe i kemi dëgju, po i kemi harru, edhe tash po i rikujtojmë. Shpati e ka trunin e ri. Po s'tash e ku marrë një, pi Gjermanisë ma kanë pru, të re. Zonja Minire. Unë jam plak, bishqështu me thënjët mësh me mirë në ka pa. Po normal, se na ka ra rasti me dëgjue. Ja, bazi po do me thonë diqa. More veç 6 muj më i ri si unë është. Ja, bazit nuk më ne ato venin kërkosh, Jo, po që po thu shpati trunin e ri, du me hek setrën, shtash edhe po duk më i rishme. Po pasan na kuptinin që jonë pa martu. Po, tash po. Aty po. Këtë martohet. Vetë kora hapë shpati. S'po bëj mu martu mo. Faleminderit shumë. Tjeja martu është i 10 grojban, hajtë. O nuk po bëj martu se jo mush men. Jo më pjek tash. Më zga ba mu martu një herë. Që? Më zga ba. E di. Sa vjeti ki shpati? Shpati i ka 31. Në prill i bëj 23. Edhe 4 mësë marta. Edhe 4 vjetë mësë më martu. Ja. Okej. Po me dal mi kry si tu, për mi kry ko me dal. Dhe ta bozim, të kujti vetë. Ja ka të rrugë drejtë. Anë qerë dhe, ka një mësa bazim. Më ka shpërndat. Unë e du shumë atë pjesë, sepse i du dhe fmit, kështu që me nëzë po pres. Zonja Minire, ne të falenderojmë shumë për telefonatën dhe për këtë atmosferë të mirë që na sjell çdo ditë. Jeni mas mirë, si se njështë. Faleminderit shumë, zonja Minire. Jena mas mirë, ta? Hajde nusja reja jem, ha? Hajde nusja, ku me nusja, nusja. Bëll mirë ka regjia. Regjia nuk flet, po vepron. A për dinë të në kongë, ta? Po dhe, hajde nusja reja jem, ha? Nëna jote me zisë po pretë me dhe thonë që ato. Po, qëshja. Nëna eme du me apliku i herë. Okej, nëse kemi telefonues tjetër e pranojmë me një herë, nëse jo vazhdojmë me lexuar mesazhet, kemi telefonues. Alo. Përshëndetje. Alo. Përshëndetje. E kemi linë? Jam Fejgja, ju përshëndes edhe doshta me thonë thonje, një fjallë të lirë, është muzika, është e vetë një gjë që kur të godet nuk të lëndon. Bravo. Regjia, reago? Faleminderit shumë zonja Fejgj. Ishte shumë e bukur. Aksept. Ma shpesë ka marrë malli për një dasëm. Për e ma? Po, gjithsesi. Ja bojmë qarën, bre. Faleminderit zonja Fejgj për këtë thënie shumë të bukur, shumë domethënëse. Edhe gjithsesi ne kemi edhe telefonues tjerë të cilët janë duke pritë në linjë, e cilët do t'i pranojnë me një herë.
E kemi? Alo? Alo? Përshëndetje? Alo? Përshëndetje? Përshëndetje. A mundeni mja ullë pak zonin televiziorit? Po. Sepse po na krijon foni dhe po dëgjohemi ka dyrën dhe mas ne po lind keq kuptimi. Apo na dëgjon tash më mirë? Po them kështu se ju më zgju pak ma vonë. Okej. Vetëm dhe ishta mi përgëzue qatë njëri që e ka dhënë një batut mirë në televizion, ne ngritme duke i ngritur të tjerët. Shumë e përgëzoj nga ona ime. Faleminderit shumë. Kjo thani është përdoret zakonisht. Kush ishte ju emrin si e patën fal? Destan Hoti. Destan Hoti. Falenderojmë shumë për këtë telefonatë dhe për këtë thënie, për këtë rikujtim, sepse me vërtet nga njëherë harrojmë, sepse mundohemi që ndoshta të tjerët ti nënçmojmë ose ti përudim. Në fakt ne ngritemi duke i ngritur të tjerët. Faleminderit shumë. Nuk e di se kemi telefonatën tjetër. Alo? Alo, po dëgjojmë. Po? Kush po na telefonon? Nazmi Bojra nga Podujeva. Edhe një më falë emrin? Nazmi. Nazmi Bojra nga Podujeva. Zotëri Nazmi, si e sot? Mirë jemi, mirë. Si po kalon? Po mirë që besa, nuk është e keq. Nga pak po prima po mirët, nuk është e keq. Rrimrana. Po më jemi ne brenda më nxehtë. Po pra. Shëndetin e ki mirë? Po relativisht. Po shpresoj që t'jetë gjithçka në rregull. Kom pas një ndërhyrje kardiokrizike me bypass, pastaj kam kalu, po nuk është e keq. Okej, po shpresojmë që të kalojë gjithçka dhe t'jetë këtë në rregull. Po me siguri po. Cila është thonja juaj që na ke përgatit? Thonja në fjalë një lirë, a? Po? Unë po e them kështu. Mbreti e kishte pa një ëndër, edhe e bën publike se kush e din çfarë ëndër e kom pa, dhe s'pëvlejet. Pa ai që se din, edhe shkone nuk e din, hiqet koka. Do të nëse nuk ja qëllon çka ka pa ëndër, edhe nëse me iniciativën me tregu nuk ja qëllon, hiqet koka. Po sigurisht po. Edhe ndërkohë takohen dikujsi, një tjetër bari të i rujt dhe atje dhe vjen kështi ati në të livadhet, bisedojnë me të dhe e thët, a keni pramë që ka thonë mreti? Që ka thonë? Në kompon një ëndër dhe dhenë zeza edhe dhe dhenë bardha. Dhe të zeza pa lesh, dhe të bardha me lesh. Edhe kush e din çfarë dhe me thonë në ka kjo. Thët mreti për problem. Po në qëfë se nuk e din, mreti ja je kokën njeriut. Këj bari e thët, e di unë. Këj thët, ti me dita? Pa ditën ti bre, ti mjafton me rujt dhe se këtu thët e po din ti diqka. Dhe këtë punë është e kryme dhe nesër është këtë mretune. Mëre rrët se ta je kokën. Thët në ashtë, se gale, mu ma hi kokën mu jove që në ashtë, po shkoj. Edhe s'kon të mretë, nesër, hinë aty, të ku du me lemrujt të përshënë që përpruja që ka qenë aty. Edhe i përshëndet, ata se në nëni qka ka orëtët, këm orëtët në shku të mretit. Pse? Dhe pas ka pa një ndërmetë, dhe po du me i kaldu qfarë dhe më thonë një kojo. Himrena, e himrena që dhe shkën të mretin qalla që, mreti ullun atë në shkemli, edhe për të mirë mretin, qëtë në kom për te, e për të shumë bokër mirë, dhe ullu bariu. Dhe qëfar e mirë të ka si ty o bari këtu. Ta kanë zondrën. Dashtë në mret, apo dëgjomi pa? Po. Dashtë në mretët e ke pa një ondër, e ke bo publike, kush e din me pas një problem për një që ka unë të nërë një qip lira. Po nëse nuk e din personi shkan koka. Ata të heret që shërë ideja jote, të të në dikte, të tërnë, të që ato dhe atë bardha që i ke pa me lesh, të kur dhe të të hishë në lusht me shtetë të tira, të të poplën në kima zëti, dërë më shkije. Dërsa dhe të zeza që jenë pa lesh, të të më zgapa me hinë nësë në lusht, a shkam në vetë se kije. Dhe ja qëllën, dhe qëtë mreti ka për qafe, e thëtë aty në mashkuntore dhe të shkajp një thëtë qypin me lira, dhe që kjo është dhe. Edhe ka fitu.
dhe ka fitu problemin. Po lidhet me aktualitetin e luftës kjo, me atë pjesën me ardhur me mbretit. Jo, po kjo ka domethënie, prandaj edhe kjo është një farë porosie. Po pra. Për kryetarët tonë që le të punojnë për interesa kombëtare për këtë popull, e kanë mazvetit. Po e njëruan, nuk do ta kenë për mas që kenë. E lojnë vetë. Po lojnë vetën tani le të bëjnë çka duan. Po. Faleminderit shumë faleminderit për këtë, si më thonë, si histori. Faleminderit edhe juve. Si mesele, me mbretin. Amo një ke ishte interesante kjo, në të lidhet me gjanat aktuale. Nëse kemi edhe një telefonues të fundit. Mirë dita. Mirë dita dhe për juve? Si, jeni mirë. Mirë faleminderit, ju si jeni? Mirë. Emri juaj? Xhelili. Xhelili nga? Xhelili nga? Nga Zhegra. Nga Zhegra. Zotë Xhelil? Po na. Çfarë thoni na ke përgatitur sot? Po një dy kum veçu, unë më tepër janë si aforizma, po. Okej. Ishte sprishur. Në për mua një për abazin. Kur u lidhaj kolega për shëndet, thoni fjalë mos pyet sa vjeç je, po shëndet ke. Po pra. E para edhe e dyta, shtëpia pa fëmijë është si nata pa yje. Si nata pa yje? Po. E bukur edhe kjo, këtë kom dëgju. Faleminderit shumë, zoti Xhelil, miru dëgjofshim. Ishin këto thanjet për sot, Abaz, atë pëlqyen? Faleminderit shumë, ato që i dëgjova më pëlqyen patjetër, por kemi edhe shumë të tjera në kanalin e Instagram, të cilat do doja që t'i lexonim. Gjithsesi, më telefonues Elius Regjin që ta ndërprejnë tani, apo nëse kemi një të fundit, e kishëm pranuar që mos më lënë me prit. Nuk ka në rregull. Atëherë, Rigeta në ka shkruar sado që mban kokën lart, këmbët i ke në tokë. Ramiz Krasniqi, ai që nuk ka bërë asnjë gabim, nuk ka provuar asgjë të re. E thot Einstein, kush punon edhe mund të gaboj. Si zakonisht, shpati. Kush punon gabon, s'po di ç'është? Kush punon gabon, si zakonisht shpati. Nuk e di, ndoshta ka qenë për ndonjë lidhshmëri tjetër. Ndodhen. Mirëmëngjesi, gojen mos e përdor veç për me hangër, përdor edhe për fjalë të mirë, zemra madhe të gjithë botën e fiton, mendja e madhe çdo njeri e shkatron. Kjo është thënia e zonjës Mirvete Hajzeraj, e cila na ka dërguar edhe një thënie të tretë, zemra e gjanë e fiton dynjan. Shkëlqim Hajzeraj, po na shkruan të pas në lexu, më mirë me qeni munguar se aty ku nuk vlerësohet prezenca jote. Edhe një tjetër, ma mirë një zog në grush se 100 zog në qiell. Njazinur Shaba, përshëndetje Abaz dhe Shpat, një thënie të mirë po e them. Burre grua, mish e thua. Kë ishte dje? Tek zona, po. Përshëndetje, Adheu e nëna nuk harrohen, thot zotëria Ahmet Kastrati. Sigurisht ky malli gurbetçarëve dhe thënjet pra dhe nuk mungojnë. Kiki Kamberi, mirëmëngjesi, shumë jeni të mrekullueshëm, faleminderit shumë edhe ju po kështu. Gresa Gashi, Nusja Amir, ja ka lënë fjalën. Nusja Amir, ja ta lën fjalën, ja ta lën djalin. Ja ta lën kon? Kurse kanë kuptuar që thënë. Nusja Amir. Ja ta lën kon? Ta lën fjalën, ja ta lën djalin. Diçka të lën, domethënë. Okej. Do thonë, po, i bjen që... Gresa Gashi ka shku këtë. Me lën fëmijët e tim, ashtu i bjen, një farë aspekti, nëse e lën djalin. Nuk e kam kuptuar, do doja që më... Sepse është ndjerët, është... Që është kuptimi asaj, po besoj. Zotëria Versuka, një fjalë, një lirë, miku i mirë gjendet në ditën më të vështira, ide e qelluar edhe pse pas këtë ndru stilin e Adinese. Nuk e kemi ndru Adinese, do ta kemi çdo të hënë, por tash do të jetë çdo ditë ndryshe rubrika me telefonuesit, sido që të jetë një emision i qelluar suksese, punë të mbar, edhe një ide shoku i mirë me shok shumë, të vegjëlit përlahen, të mdhenjve i mpihen dhëmbët. Plaga shërohet, fjala e hidhur nuk harrohet dhe kush ka ra prej dardhe le të vjen le të më shë. Feride Imeri Ajrizi, bën mirë, gjen mirë. Ramiz Krasniqi thot ai që nuk ka bërë asnjë gabim, nuk ka provuar asgjë të re, këtë e lexova. Ka reaguar për ndonjë moment që ke bëu hajgare, po thot si zakonisht Shpatit, vetë se
prandaj ngacmojmë, po thotë edhe në ngacmon. Një L, veç L, ka emrin në Instagram, gjua kocka nuk ka, por kocka thyhen. Sigurisht të ishën thënjët në Instagram, por të shoh edhe në Facebook nëse ka reaguar dikush deri më tani, kam pak problem të derisa të konektohen atë për ditë mbar, por gjithsesi. Përshëndetje nga Diarti, sa do të shikosh lartë këmbët i ke poshtë. Këtë kishim edhe pak më herët. Faleminderit shumë gjithë juve që na telefonuat e edhe na shkruat, ndërsa tani është koha për pak muzikë, shpat? Po, ja vlen, sepse e nisëm me muzikë. Gjithmonë tashti muzika qysisht ajo. Do të na përcjell. Muzika godet, por nuk të vret. Po pra, godit na muzikë.